Nga Dibra, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha, përsëriti kërkesën ndaj Edi Ramës për të dalë në një debat televiziv përpara shqiptarëve. Shefi i opozitës kërkoi votat e Edi Ramëve për zgjedhjet e 25 qershorit, ndërsa u tha të mos i besojnë më Edi Ramës për rrugën e arbrit, pasi atë do ta bëjë vetëm Partia Demokratike. Edi Rama, që ka premtuar 4 herë rrugën e arbrit dhe e mbani mend çfarë tha, do fillojmë pranverë dhe të gjitha i ka patur gënjeshtra. Sot, ja përsëris nga Dibra, me që Dibra e ka dhe tradit, ftesën për debat të drejt për drejt, televiziv, let na dëgjojnë Dibranët, let na dëgjojnë Shqiptarët, cili është bilanci yjtë Edi Rama si kryeministër, cili është bilanci im, si kryetari opozitës. Lideri demokrat tha para Edi Ramëve se Republika e Re do të ketë një ekonomi të fortë, po të patur një shtet të fortë. Tani ju kërkoj të mbesoni që së bashku të nisim projektin e Republikës së Re, që do thotë kryeministër për shqiptarët, kryeministër i shqiptarëve, me hallë shqiptarëve, kryeministër i njerëzve të thjeshtë, i ekonomisë. Ekonomia do të jetë prioriteti im i parë. Basha tha se opozita është bashkuar për herë të parë pas 27 viteve, ndërsa sipas tij kampi i majt është i përçarë. Zoti e bekoft Shqiprinë, fitore!